Kuvenin, pastaj ti që i ka numrat, besoj që i ka. Ne gjithmonë jemi konë edhe do të jemi pro institucioneve, sa më shpejt që të krijohen, por nuk shoh që do të ketë një zgjidhje të qëndrueshme 100%. A mund të votohet një qeveri me parti tjera ose një qeveri tjetër, çfarë do qoftë, në mënyrë që të shmanget kriza buxhetore dhe situata tjera të krizës? E duket që nuk kemi një qeveri programore që e kërkon Kosova, por më shumë do të ketë, ndoshta edhe nëse do të ketë një zgjidhje, më shumë duket që do të jetë një qeveri e pazarës, se sa programore, dhe nuk e di që ka ofru një program konkret që çka i ofron qytetarët një qeveri Kurti tre, për këtë arsye dhe jemi në këtë gjendje çfarë jemi, të shohim edhe të kemi. Faleminderit. Atëherë çfarë duhet që të reagime nga subjekti juaj politik e anëtarët e grupit parlamentar për këtë qeveri, pasi që do të thotë nëse ka votë për Dimal Bashën, se mos të Nuk kishte votë për Dimal Bashën, kishte votë për tentimin e 5, të 6, dhe ne deklaruam që në rast se nuk do të jetë kandidati ish zyrtari të qeverisë do ta votojmë. Pra, prandaj edhe e majtën fjalën e votuam, por gjithsesi nuk pres që do të ketë një qeveri Kurti tre në bazë situatës çfarë e kemi aktualisht. Nëse kanë arrit gjatë natës pazare individuale, ajo mbetet më pa, por me sa kam informata do të tentohet në një votim në fshehtë për shkak të ndonjë kontrabande individuale deputetëve. Faleminderit shumë, ditë mirë.